Qytetar të shumë vijojnë të kryejnë kontrollin shëndetësor falas, check-upin. Në qendrën shëndetësore nr. 9 janë të shumë qytetarët, të cilët kryejnë vizita tek mjeku i familjes dhe te mjeku specialist për probleme që mund të jenë zbuluar gjatë kontrollit shëndetësor falas. Vetëm në muajin shtator në këtë qendër kanë kryer kontroll më shumë se 150 pacientë. Mjekja e familjes, Etleva Agalliu, tregon disa nga problemet më të shpeshta që zbulohen nga check-upi. Probleme të hepatitit, problemet kardiake, hipertension, cistitet, feqe gjak okult, që tregon për problemet të kolitit. Gjithashtu kanë qenë dhe anemit, to kanë qenë problemet më të shpeshta që kemi diagnostikuar. Pasi kryen kontrollin bazë, pacientët referohen te mjeku specialist. Kardiologja Eliona Baliaj thotë se problemet kardiake kanë qenë më të shpeshta në këtë kohë. Në këtë periudhë, pacientët të cilët referohen më shpesh tek mjeku specialist kardiolog janë pacientët të cilët vuajnë nga tensioni i lartë i gjakut, pra nga hipertensioni, pacientët me dhimbje gjoksi, të cilët mund të kenë kaluar ose jo infarkt të miokardit, pacientët të cilët kanë probleme me valvulat e zemrës. Në këtë periudhë ku edhe temperaturat janë disi më të ulta, ju fillojnë të shtohen problemet kardiake. Kështu, shpesh herë kanë tension të lartë, mund të kenë dhimbje gjoksi. Check-upi kryhet për të gjithë grup mosha 40 deri në 65 vjeç dhe është falas në të gjithë Shqipërinë. Në qendrën e specialiteteve 2 janë shtuar dy hapësira të reja ku kryhet kontrolli falas. Interesi qytetarëve ka qenë në rritje për të parë problemet që mund të kenë me shëndetin e tyre.